Ata që nuk e fitojnë pasurinë me halal, kanë numra, kanë depoja. Një milioner i Shkupit, para tre natëve, katër, se kisë zonë gjumi gjithë natën, dikana, dini pse? Po tham, miliona ka. Ka shumë pasuri, pse i kishin hub diku një 2-300 euro, diçka në llogari, edhe se ka zonë gjumi gjithë natën. Ama pse i kanë hub 200-300 reqata atina, e 2000 dit, e 3000 dit, e 30 jet pa i badet Allah, ta hitë së mërzit e taj burë. Shive? Qarë komparacioni? Muslimani nuk gudzon mi matë kështu senet, se risko në dorë të Allahot, ne i marim preventivat, e ruina pasurin tonë, por forma e ti qka je zemër ngusht dhe nuk e ki fitu me halal, pasuria jote ty ka më ta ngushtu zemrën tonë dhe në qovë se ti nuk e ki shfridzu me halal, dhe nuk e ki fitu me halal. Ta nëzin zemrën, ta ngushton gjoksin, pastaj pasuria halal ti e për rahati, komoditet, lumëturi, qetësi. Të kundërtën, qovë se ti furnizohesh me haram, atër qka destabilizon dhe ti bërë si i qmendë dhe vazhdimisht jenë stres. Vazhdimisht truni jatë, shpirti jatë, trupi jatë dridhët. Ska ko, as Allahot i badet, as mu knaq me fmit, as mu knaq me shoqni, as mu knaq me familje, edhe ti nuk ke ko për kërgja. Pse ti je bo rob, i kujna, i dynjas, ne imi të kryu me rob të Allahot, jo të dynjas. E Allahot dynjan e ka kryu, që ne me madhru Allahon dhe në përmjet dynjas me madhru Allahon. Në ta abudullahe, me madhnu në zotin, bërë risk ila me form e ibadetit është edhe me risku në Allah, subhanahu wa ta'ala. Wa mimma rëzakna hum yun fikun, thotë Allah në Kur'an, dhe besimtarin ata qka japin nga ata qka ne i kimi dhonë. Sa herë dynjaja ka të varëfër dhe të pasër? Për Allah o ty të sprovan me pasurin që të ka dhonë, a je falenderus, a je zeqatli, a je sadakatgji, a je mirë njohës dhe i të mirëve të Allah dhe i përkujton ata që ka meritoj ndimën të ndë. Të ke funi ti e të bo mirë me të mirën e Allahot, e në qofë se donë të amenin, donë thotë, donë qëtësi shpirtnore, donë rahati, së pari herë ndryqoj e zemrën të ndë, gjokësin të ndë gjaun jo të ngusht, e pastaj Allahot tje për rahati, e pastaj Allahot të mbjell frigë dhe respekt ndaj Allahot. Shifë? Ai që furnizon me rrëzk halal, edhe i ka që të gajle, Allah jam bjellë frigën. Kam ja u tregu një rast, në kohën e Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam. Shkon një anë i thot, ja Rasulullah, prej regullave të luftës, thot, më kam e marë pjesën luft, po në qofë se e za, filan vajzën e filan mbretit, thot, ajo kam e qenë e jemi, robnesh e jemi. Habitën sa habit tjerë. Habitën sa habit tjerë. Edhe i thot, fillon lufta, pimshoj si shkurt më abetit, pengamberi ja premtoj e mur vajzen e mbretit robnesh, ky sahabia. U habitën sahabët tjerë, qëfar hemmi, qëfar gajle, qëfar derti, ky e pas ka pas qëta. Mas një kohët shkurt, shkun sahabët tjerë në dark, në musafir të ky sahabio dhe e pyten, thot, si ki halin ma të robneshen, thot, robneshen e shita. Thot, sa e shita robneshen? Thot, robneshen e shita, thot, 2000 dirhem. Ato mendojnë se ashtu tal, ashtu lujt. Thot, qysh 2000 dirhem, ajo është qik mbreti. Thot, asë mujtë e mja lipë, si kur me thonë 2 milion dirhem, apo 2 miliard dirhem, tasaj kohë, e i qeshë edhe thot, pse thot, a ka diçka ma shumë se 2000 dirhem. Se ka ditë vlerë e numrin derin 2000. Kjo është gajle sahabve, do thot, derin 2000, se ka pas gajle në dynjas. Une, pi drejtojna, atinve shkam kanë thirë këtë me zlisë. Çka me bën me para, o konë qështu ma vetja, po? Jo, çka me bën një herë me vetë vete, edhe sahabët kur nuk e kam paraqit këtë pytje, çka duhet me bën me pare? Për çka duhet me bën me shpirtin ton, me zemrën ton, me mendjen ton, me trupin ton, e pastaj e risku al Allah, na besojna në akide, në Allahun ton, se Allah është rëzakun dhu kuvëtin me tin. Allah është aji cili e ka emrin e rëzak furnizus. E kam përmenë edhe maherët një gjerata. Risku nuk është aftësi e njerëjot, është Allahu kujna do njep, hu Allahu jep si të risku li me një njësha, Allahu kujna do njep, e kujna do nuk jep. Diku jep ma shumë, e diku i ma pak. Amo udhëzimin Allahu jep vetëm ati qka e donë. Amo dynjan jep edhe jahudijës edhe dzivit edhe dbarit edhe dinsëzit edhe zulumqarit. Amo rahatlëkin, udhëzimin, hidajetin, qetsien, lumëtërien jep vetëm ati qka e donë. Prandaj porosia ime ndaj jush është, po, lipni të mirë atë Allahut, po mos jetë qëllimi i parë dhe i fundit dynjaja, që ju ta kënaqni epshin e ju vetëm me dynjë.
Për qëllimi është si që ka përmeni Ibn Kaimi rahimahullahu ta'ala, se Allahu njeriu e ka kriju për me madhru Allahun, a e ka kriju rizkun që në përmjet rizkut me madhru Allahun subhanahu wa ta'ala.